القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي نساموا رسول أهل العزاء. Vetëm një pytje, vetëm një pytje. Sa u kanë gjallë pejgamberi? Aliu radiallahu anhu, Omeri radiallahu anhu, Ebu Bekri, a ju në kanë djekës të pejgamberit? Ja. Qysh jo? Tu kanë gjallë pejgamberi a.s. Vesh pak. Tu kanë gjallë. A ki sabër pak? A ki sabër? Po qysh jo, marë kemë pak, të në sabër. Vesh pak. Qërë të shka kamë të lidzuhu në ty? Zdia keti këtu, lidzuhu vetë. Tash për ta jep me liber. Qërë tash, vesh lezo. Gozë, vesh pak. Lezo që ta. Mere që të liber. Qërë. Fol, fol, fol. Jo, jo, lezo vetë. Unë s'pa furi tash. Libri 59 për mbledhja Buaris. Qërë tash, vesh lezo. Qërë. A i ishte edhe njëri ndër ikanakët. A di shka të më thonë ikanak? Në betejën e Hunenit. Ebu Kutejda, njëri nga shokët e profetit, thot, kur muslimanët po iknin nga Huneini, i ka dha unë. Dhe e pash edhe Umarin me të tjerët, për cilur nga Buhariu. Qfar, vesh pak, shka për nën kupton ti me ketë? A nuk kuptove kur gjoha? Kur ka nik, e pasha dhe marin, shka në kuptove? A në kuptove në kurva, që shka në mujtë më konë këta ndjekësit e pejgamerit? Kur kanë lonë pejgamerin vetëm luft? Jo vesh me një luft, kretë luftët, asë luft kanë marë pjesë. Gjoma një hadith, vesh pak, ka dalë ma burë dhe, të për qërdje me kjerë, qërdje me kjerë, pse hoqa ta ka shpërlat trunin, o vloj dashur. Jo, mërë vloj, jo, e luftën e bedrit, vesh pak, e luftën e bedrit s'kanë marë pjesë. Në luftën e Uhudit kanë ikë kanë lënë, në luftën e Hunenit e kanë lënë, në luftën e Hajbit, Allah i dashën, që ta inkon sahabët, që ta inkon sahabët, që ta inkon ndjekësit e pejgamberta, jo bro, jo. Çfarë mos to kanë gatruar në sahab tjetër? Vetëm pak, vetëm pak.